Ditën e sotme në Universitetin Fan Stilian Noli në Korçë mbahen zgjedhjet për dekanin e Fakultetit të Shkencave Natyrore dhe Humane, si dhe për përgjegjës departamentit tek infermeria dhe tek biokimia. Gjithashtu në Fakultetin e Filologjisë mbahen zgjedhjet për përgjegjës departamentit tek gjuhët e huaja. Procesi ka filluar normalisht në orën 8 të mëngjesit dhe pritet të mbarojë në orën 16. Këtë radhë kandidohet për dekan të Fakultetit të Shkencave Natyrore dhe Shkencave Humane, ku kandidoni vetëm profesor doktor Robert Damo, si dhe për përgjegjësa departamenti. Ka filluar procesi normalisht në orën 8, po votojnë studentët dhe stafi akademik për dekanin dhe për dy shefat departamenti. Votimi ka ecur normalisht, shumë në rregull, me distancë, me të gjitha rregullat. Deri më tani, ky votim ka ecur i qetë. Ajo që vihet re tek Fakulteti i Shkencave është pjesëmarrja e lartë e studentëve, të cilët kanë të drejtën e votës për dekanin e fakultetit të tyre. Tek Fakulteti i Edukimit dhe Filologjisë kandidon për përgjegjës së departamentit të gjuhëve të huaja Daniela Stojca, ku pritet të ketë 17 votues. Për departamentin e Biologjisë dhe Kimisë janë 7 staf pedagogjik, votues për shef departamenti, ku kandidon Gloria Dimco, dhe janë 11 staf pedagogjik për të zgjedhur Lindita Terollin si përgjegjëse departamentit tek infermeria. Këto janë zgjedhjet e dyta pas atyre të 30 korrikut ku u zgjodh rektori i ri dhe dekanët e fakulteteve të tjera.